Pas marrëveshjes së dëmshme, e cila Serbisja dha autonominë politike të veriut të Kosovës, qeveria e kryeministrit Thaçi vazhdoi koncesionet shtesë ndaj Beogradit edhe me planin e zbatimit. Marrëveshja e Serbisë ja garanton kontrollin mbi asociacionin e komunave serbe të veriut, legalizimin e strukturave të paligjshme si dhe ndarjen e një pjesë gjyqësore e inkas për veriun. Për plani zbatimit kërkon që të gjithë punonjësve të strukturave kriminale të Beogradit ju ofrohet amnisti, pavarësisht veprimeve të tyre të deritashme. Kjo do të thotë se organizatorëve të spastrimit etnik të shqiptarëve nga veri i Kosovës, në shkurt të vitit 2000, po ju ofrohet amnisti nga drejtësia. Kjo do të thotë se dorasit e policit e në Verzumberi, i cili ranë mbrojtët suverenitetit Kosovës, kanë marë garanci se nuk do të kapen, dhe se do të jetojnë të lirë në asociacionin e komunave serbe, ku do të qeverisin vetë. Çfarë fitore është kjo? Kujt mund t'i doket fitore një marrëveshje e tillë? Kjo marrëveshje kapituluese për suverenitetin e Kosovës mund t'i duket fitore vetëm atij që personalisht i ka punë të pesk prej dosjeve të korrupsionit. Këtyre politikanëve, kur ju duket një marrëveshje e tillë fitore historike, nuk e shohin realitetin me sytë të qytetarëve për me zgjatjen e pushtetit të tyre personal edhe për disa muaj. Shikojeni se ku e ka sjellë Kosovën karshi Serbisë politika e qeverisë sonë. Vjen Muno Borin e qeverisë, zyrtari i shtetit sërb, deklaron se Kosova është Serbi dhe ati i Duart Trokosin. Kjo politike në nështrimit dhe korruptimit në një rënon ka ndikuar që të namohon vlerat e luftës shlinimtare, ushtarët e komandantët të përfundojnë burgjeve, kurse nonën tjetër kriminelve sërb që ja morën jetën Selver Haradinaj dhe shumë shqiptarëve tjerë t'ju ofrohet pa prekshmëri nga drejtësia. Po më duket se dikush në Kosovë për t'a siguruar jetëgjatësinë e pushtetit politik pas shitjes pasurisë Kosovës dhe koncesioneve të mërshme me Serbinë, ka filluar t'i shes edhe shokët e vetë. Tash jemi në fazën e shitjes shokëve, sepse nuk ka mbetë gjë tjetër pa u shitë.